Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të nderuar dëgjues dhe dëgjuese. Spari selamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojmë Allahun e madhruar që na lehtësoi të bisedojmë dhe të bashkë bisedojmë me ju në këtë ligjërat të radhës të mbajtur në Radion Islame nga Zëriu. Me ju Bashkim Bajraktari me temen me titull Brezat e kaluar musliman, modeli ynë për vullnet, punë dhe përparim. Të dashur dëgjues, kjo është vazhdim i temës së kaluar dhe plotësim e asaj çfarë ka kalu. Dëshiroj të vënë duke në fillim që potencialet dhe energjitë njerëzore Allah i madhruar tek njeriu i ka vendosur të jashtëzakonshme. Me një fjalë, këto energji të intelektit, po dhe të potencialeve të tjera janë të vendosura në mënyrë të tillë që ne të kemi mundësi t'i angazhojmë, t'i futim në punë për të mirën, dobinë dhe vlerën tonë të përbashkët. Si fillim, dëshiroj të përcjell disa modele të brezave të kaluar musliman, të cilët në hijen dhe dritën e Kur'anit kanë dhënë shembuj të pashoq në vetmohim, në punë, vullnet dhe në angazhim. Tregohet në një rast që dietari i njohur islam, shkencëtari i njohur islam Ebul A'la al-Maududi, Zoti i mëshiroft, ka qelluar në një prej ambienteve të xhamisë dhe ka dëgjuar ligjëruesin nga hutbja duke thënë: a ka dikush që merr përsipër të rizgjojë ummetin islam? Dhe kjo fjalë e hoxhës apo ligjëruesit këtij dietarit të madh i ka bërë jashtëzakonisht përshtypje dhe me të dalur nga xhamia, ky dietar i madh thotë: atëherë pse të mos jem unë ai i cili e marr përsipër këtë përgjegjësi për këtë ndryshim, për këtë rizgjim dhe për këtë avancim të ummetit islam. Dhe nga ky moment, ky njeri me kaq potenciale, me kaq vullnet dhe kurajo, Ebul A'la al-Maududi, Zoti i mëshiroft, merr përsipër këtë iniciativë të madhe, këtë barë të madhe që i takon shumë brezave dhe me atë arrin atë kontribut të madh ta japi për musliman, por edhe në rang botëror. Dhe me këtë, të nderuar dëgjues dhe dëgjuese, duhet të them që motivimi i tij në dritën dhe hijen e Kur'anit famlar, i nxitur dhe i motivuar nga vullneti dhe nga angazhimi për punë, e bëri atë që të jetë në atë piedestal prej piedestaleve të larta islamit. Po ashtu tregohet që mësuesi i Sultan Mehmet Fatihut në disa momente duke ndajt me nxasin e tij, domethënë Sultan Fatihun, Zoti i mëshiroft të gjithë, duke i transmetuar një thënie të pejgamberit alayhis salam që do të çlirohet Konstantinopoja së bashku me Romën, ose Stambolli i sotëm së bashku me Romën, i thot: o Mehmet, po sikur ti të isha ai komandant i cili arrin ta bësh atë. Dhe ky njeri i madh me vullnet, me kurajo dhe ambicie, pra Sultan Mehmet Fatihu, merr përsipër me egon e tij pozitive, me potencialet e tij dhe me kurajon e tij të madhe që të jetë komandanti më i mirë dhe më i zgjedhuri i gjitha kohërave, siç ka lajmëruar pejgamberi alayhis salam. Me këtë dëshiroj të them, të nderuar dëgjues dhe dëgjuese, atë që besimtarët e parë, muslimanët e brezave të kaluar, na kanë dhënë shembullin më të mirë, modelin më të mirë se si mundin ta zgjojnë egon e tyre pozitive, se si janë motivuar nga fryma kuranore në mënyrë që t'i japin përparim, t'i japin dritë, t'i japin hijeshi këtij besimi të shenjtë, siç është besimi islam. Tregohet në një rast që një prej personave të zakonshëm i angazhuar në punë, një recepcionist, një prej librave bashkohor, i ati i thot: o birim, thot, sikur puna yt dhe angazhimi yt si recepcionist i këtij hoteli do të ishte diçka më e mirë, të pretendoje për më lart, a do të ishte më mirë
Po i thot, por çfarë mund të pretendoj o baba im? Ai thot, pretendo që të arrish të jesh drejtuesi i kësaj firme, drejtuesi i këtij hoteli luksoz. Dhe pas disa kohëve, ky njeri me ego të vogël arrin të bëhet njeri i madh. Me këtë duhet të them, nderuar vëllezër dhe motra besimtar, që individit i takon dhe ka detyrë, veçanti besimtarët musliman, por edhe tjerë pse jo, që të nxiten dhe të motivohen, ta nxitin egon e tyre të dobishme dhe të vlefshme në mënyrë që t'i bajnë hajër vetveteve tyre, familjeve tyre, por edhe mbar shoqërisë. Prandaj dhe kërkohet që individi indiferent, paraziti, dembeli i cili ka ra në hijen e demoralizimit, duhet që ta rizgjoj ndërgjegjen e vet, të angazhohet me atë çfarë ka përmbrana, sepse problemi është sepse secili individ dëshiron që të jetë i pari, dëshiron që të jetë i dobishëm, por çështja ose problemi i tij i parë është se nuk mund të dalin mbi egon e vet. Dhe çështja më madhore, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, është që ne ta bindim veten tonë që kemi mundësi të përparojmë, ta bindim veten tonë që kemi mundësi të bajmë, ta bindim veten tonë që mundemi të triumfojnë mbi egon e keqe, mbi egon e dobët, e cila fton për në dembelizëm, e cila fton drejt parazitizmit, e cila fton drejt ligësive. Prandaj preferohet dhe kërkohet që ne ta nxitim dhe ta motivojmë veten tonë, të afërmit tonë dhe familjet tona drejt kësaj egoje të mirë, ego e cila në Kur'an tregohet si diçka pozitive, si diçka e mirë. Prandaj edhe dietarët islam e kanë nda egon në disa kategori dhe më e mira dhe më e dobishme atyre është egoja pozitive, siç përmendet në Kur'an, an-nafsul mutma'inne, egoja ose uni i bindur për dobi dhe për vlera. Të nderuar dëgjues dhe dëgjuese, tregohet në një rast në librin Sekretet e vullnetit të një prej shkrimtarëve të njohur amerikan, Harry Boxit, që një atlet me gjithë parametrat shumë të dobët për të arrit në finish, ai arrin i pari dhe kur u pyet një prej psikologëve, një prej hulumtuesve të shkencave psikologjike, si u arrit ky sukses nga ana e një individi të tillë që nuk plotson këto lloj parametrash, ai tha, logjikisht ai nuk duhet kishte fituar, po ishte egoja e tij e madhe, egoja e tij e mirë, ishte vullneti dhe kurajoja e pashoqe e cila e bëri këtë person, këtë atlet të jetë dominant mbi të tjerët. Me këtë duhet të them të nderuar dëgjues dhe dëgjuese që Allahu i madhruar na ka kërkuar dhe na ka obliguar që vetvetet tona t'i nxisim dhe t'i motivojmë për nga më e larta, më e mira dhe më e dobishmja, sepse kështu do të mundemi të kryejmë atë rol fisnik për të cilin ne kemi ardhur në këtë botë. Prandaj Allahu i madhruar përmend dhe thot në Kur'an: "Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un?" A menduat që neve ju kemi krijuar rastësisht juve, apo për pa dobi? Le ta dini që jeni kriju për një qëllim të madh dhe përfundimi do të jetë tek ne. Të nderuar dëgjues dhe dëgjuese, kemi nevojë për optimizëm. Kemi nevojë që t'i largohemi pesimizmit, sepse fryma pesimiste nuk mbjell asgjë më shumë se sa dështim, dhe e kundërta me të kundërtën. Aty ku ka frymë të optimizmit, aty ka vlerë, aty ka dobi, aty ka arritje dhe sukses. Muhamedi a.s. tregohet që ka qenë modeli ynë, ka nxit vetveten e tij, por dhe ne ka nxit ne që të jemi të parë në çdo fushë. Ndër të tjera, ai zotni përmend duke thënë, ky besim, kjo fe do të arrijë nga lindja deri në perëndim, atje ku arrin dita dhe nata. Me këtë, të nderuar vëllezër besimtarë dhe besimtare, ai na ka sihariqu, por edhe na ka nxit dhe na ka motivu, na ka vendosur para një përgjegjësie të madhe që për të arrit këtë sukses, këtë përparim, kemi nevojë që ne të jemi të parë që të angazhohemi për, domethënë që të jemi pjesëtar
të këtij suksesi dhe faktor për te. Gjithashtu tregohet nga Adi ibn Abi Hatim që një ditë duke nejt me dërguarin e Allahut Muhammedin alayhis salam, i mërzitur dhe i dëshpëruar, i kthehet dhe pyet pejgamberin alayhis salam. Dhe ai thot, ai zotni Muhamedi alayhis salam thot, o Adi, leta dish ti, pasha Allahun që do të shpenzohen pasuri dhe pasuri të shumta. Sa që ka për të ardhur koha, pasurit nuk ka për t'i marrë kush, sepse nuk ka për të pas nevojtar. Edhe një zonë në Yemen do të çlirohet, sa që kanë për të arrit edhe gratë për të shëtit nga Jemeni për në Mekë lirshëm pa pas frikë veç Allahut. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se ai zotni Muhamedi alayhis salam ka nxit veten për optimizëm, ka dhënë optimizëm kur njerëzit ka qenë të dëshpëruar, sepse e ka ditë se me atë është Allahu i madhruar. Dhe sa herë që ndjejmë dhe e dim që krijuesi i gjithësisë është me ne, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, ne e ndjejmë veten edhe më të fuqishëm. Në atë të cilin është Allahu i madhruar është gjithçka. Dhe ai pa të cilin është Allahu nuk ka fitu asgjë dhe nuk arrin asgjë. Së dyti, dëshiroj të vë në dukje se ne kemi nevojë t'i konceptojmë gjërat ashtu siç janë dhe siç duhet. Në lidhje me vullnetin, me punën dhe me përparimin, s'pari kemi nevojë të meditojmë në disa gjëra të cilat janë kryesore dhe të përsërishme. Të marrim një shembull konkret, rastin e një ajeti fisnik dhe të madhrueshëm, të cilin ne e lexojmë çdo ditë në namaz për çdo rekat. Dhe ai është ajeti kuranor në surën Fatiha, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, që do të thotë, o Zoti i madhruar, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Me këtë duhet të them, nderuar vëllezër dhe motra besimtar, që koncepti i ibadetit në Islam është koncept shumë i gjerë dhe nuk përmlidhet vetëm në namazet apo ritet fetare të ibadeteve të ndryshme. Ato janë që janë brenda ibadetit dhe janë thelbi i ibadetit, por që është më e rëndësishme, ibadeti, siç ka thënë një prej dietarëve të mëdhenj Islam, përfshin çdo punë të dobishme, çdo punë të vlefshme dhe të hajrit, qoftë ajo individuale, familjare apo dhe shoqërore, por dhe çdo fjalë e dobishme dhe e hajrit me të cilat Allahu i madhruar është i kënaqur me ato, siç ka thënë dietari i njohur Islam Ibn Taymije. Në këtë kontekst dhe ne kemi nevojë ta shohim çdo punë tonën, çdo angazhim tonin, çdo kontribut tonin për vetet tona, të afërmit ton, por edhe për shoqërinë veçanti, ta shohim si pjesë të rëndësishme të ibadetit që do të thotë për këtë ibadet ne marrim shpërblim, mirësi, dobi dhe vlera në këtë botë dhe në veçanti dhe në botën tjetër. Dhe jo pa qëllim dietari i njohur Islam Ibnul Qayyim el-Jauziyje, Zoti i mëshiroft, përmend duke thënë që të gjitha urtësitë dhe fjalët e tij Allahu i madhruar i ka vendosur në 3 librat e shenjtë, në Teurat, Injil dhe në Zebur, duke përfshi edhe librin e mëparshëm. Edhe të gjitha i ka përmbledh në Kur'an dhe të gjithë Kur'anin e ka përmbledh në surën Fatiha. E gjithë surën Fatiha e ka përmbledh në ajetin numër 5, të cilin e lexuam pak më sipër, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Me këtë duhet të nderuar vëllezër që ne konceptin e ibadetit duhet ta zgjerojmë shumë më tepër, sepse ka pas raste ose ka raste kur ne kemi praktikuar ose zbatuar vetëm pjesën e parë të këtij ajeti. Vetëm ty të adhurojmë dhe kemi lanë pjesën tjetër të ajetit dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Me këtë dietarët Islam e kanë interpretuar këtë ajet duke thënë që ibadetet janë gjithë përfshirëse dhe ndihma dhe mbështetja e Allahut i kërkohet për çdo punë të hajrit, për çdo angazhim, për çdo projekt dhe për çdo kontribut që ne japim për vetët tona, por edhe për tjerët. Me një fjalë, nëse ne do të arrijmë të konceptojmë çështjet si duhet, këto lloj kontributesh si duhet, ne do të jemi pjesëtar
domethënë konkret dhe me potenciale, duke marrë model brezat e kaluar islam, të cilët na kanë dhënë modelin më të mirë për angazhimin në punë, në përparim dhe në civilizim. Prandaj dhe perëndimi ka përparu sepse ka marrë pjesën e dytë të këtij ajeti, i cili na nënkupton punën, angazhimin dhe gjallërinë, por kanë harru pjesën e parë, o Zot, vetëm ty të adhurojmë, dhe për këtë arsye ato kanë ra viktimë e humbjes së qytetërimit tyre, sepse shpirtërorja tek ato ka mungu, lidhja me Allahun e madhruar reale ka mungu, ndërsa ana materiale ka qenë e theksuar. E ne kemi bat kundërtën e tyre, kemi marrë pjesën e parë, vetëm ty të adhurojmë o Zot, dhe kemi harru angazhim konkret me punë, me projekte, me vullnet dhe me kurajo për të qenë atje ku duhet. Prandaj të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, ne kemi nevojë që të jemi prej atyre që këtë ajet kuranor e praktikojmë, e kuptojmë, meditojmë në të, e zbatojmë tërësisht dhe jo në mënyrë të pjesshme. O Zot, prej te ndihmë kërkojmë, o Zot, vetëm ty të adhurojmë. Për arsye sepse këto janë çështje të cilat i takojnë shpirtit, zemrës, mendjes dhe trupit, dhe sa herë që shkputet shpirtërorja nga materialja, aty ka një keq kuptim, ka një keq interpretim, mase që ajo nuk është pjesë, domethënë, e interpretimit të dietarëve të kaluar islam. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, çështja e tretë për cilën dëshiroj të bisedoj është çështja e angazhimit me punë. Çështja e angazhimit me preokupim konkret, atë për cilin Allahu i madhruar ne na ka kërku, na ka nxit dhe na ka motivu. Një besimtari ose besimtare do t'i mjaftonte të meditonte vetëm në jetë kuranor që të ishte prej atyre të cilëve kanë sukses, bereqet, mirësi dhe përparim. Allahu i madhruar përmend duke thënë në Kur'an: "Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahadati thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Thuaj ti Muhammed, besimtarëve musliman, thuaj ju të gjithëve pa përjashtim. Allah, punoni sepse veprat tuaja do t'ju vlerësoj Allahu dhe do t'i shohë i dërguari i tij, pastaj besimtarët dhe në fund do të ktheheni tek Allah i madhruar. Pra orientimi i parë, nxitja e parë, motivimi i parë për besimtarin e vërtet musliman është që nga mëngjesi deri në darkë të ketë një angazhim me punë konkrete, sepse pa këtë punë konkrete nuk do të ketë më të mira materiale, nuk do të ketë dobi dhe vlera, sepse një person është i dobishëm atëherë kur i bën dobi të tjerëve. Dhe jo pa qëllim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmend duke thënë: ai i cili mund t'i bëj dobi të tjerëve, le ta bëj atë dobi dhe të mos neglizhoj. Me një fjalë, më i miri tek Allah i madhruar është besimtarë dhe besimtarët që janë të fuqishëm, se sa ato që janë të dobët, të lodhur edhe të brisht, qoftë në anë shpirtërore, morale, edhe intelektuale, apo edhe në lidhje me angazhimin në punë. Jo pa qëllim, Allah i madhruar e ka bashkërëndu, e ka lidh shpirtëroren me materialen, sepse nuk mund konceptohet vetëm një angazhim shpirtëror, apo vetëm një angazhim material, për arsye sepse Allah i madhruar, kur e krijoi njeriun, i krijoi shpirtin bashkë me trupin, dhe këto të dyja shkojnë së bashku paralel. Në surën e Xumas, Allah i madhruar përmend duke thënë: "O ju besimtar dhe besimtare, kur të kryeni namazin e Xumas, përhapuni në tokë, kërkoni prej mirësive dhe bereqeteve të Allahut madhruar, punoni dhe angazhohuni, dhe gjatë punës mos harroni përkujtimin e Allahut madhruar, në mënyrë që ju të jeni të shpëtuar." Dhe shpëtimi, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, vjen kur paralelisht me anën materiale dhe së bashku me anën shpirtërore, ne mundemi të realizojmë të dyja këto anë. Për arsye sepse Allah i madhruar e ka kriju njeriun prej mishi, prej gjaku, prej shpirti, dhe ka vendosur në të ato potenciale të cilat i di vetëm Allah i madhruar.
Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, shembujt dhe modelet e brezave të kaluar kanë qenë dhe mbeten të gjallë. Dhe dëshmit për këto janë të dukshme dhe të padukshme. Le të mos shkojmë larg, vetëm rastin e atyre veprave të artit, të asaj arkitekture moderne dhe klasike, të cilët na i kanë lanë brezat e kaluar islam. Rasti konkret përmendet në Andalëzi, përmendet në ato zona të Spanjës, të Marokut, të deri në Francë dhe në Portugali, kur muslimant e kaluar kanë lanë gjurmë të pashlyera, me punë, me angazhim dhe me vullnet, gjurmë të cilat do të mbeten, inshallah, deri në qiamet. Këto breza kanë tregu mas mirit që vetëm nëpërmjet punës, vetëm nëpërmjet diturisë dhe udhëheqjes nëpërmjet Kur'anit famlart, do të munden muslimant të japin hakun vetvetes, të japin hakun dhe të tjerëve. Për arsye se Allah i madhruar ju ka kërkuar atyre që të jenë lider, që të jenë udhëheqës, masi që parametrat që ato posedojnë nëpërmjet Kur'anit famlar, traditës profetike dhe përvojave të kaluara, të brezave të kaluar, por edhe atyre që do të vinë, u japin atyre mundësinë që të jenë në pararojën e civilizimeve të cilat do të jenë në brezat që të vinë nga ky shekull dhe në vijim. Dhe jo pa qëllim, në civilizimet e kaluara dhe të sotme që janë jo islame, po shihet degradimi, po shihet çoroditja, po shihet ajo, domethënë ana e vërtet e këtyre civilizimeve, të cilat nuk kanë asgjë më shumë se sa anë materiale. E civilizimi islam, të cilin ne nxisim dhe motivojmë drejt tij, mban në të shpirtërorën, mban në të moralen, mban në të materialen, mban në të mirësitë e kësaj bote, po mban në të mirësitë e Zotit edhe në botën tjetër. Prandaj dhe modeli i brezave të kaluar, që kanë udhëheq Europën për shekuj më radhë, për rreth 800 vite më radhë, në ato projekte, në ato zbulime dhe hulumtime të jashtëzakonshme, të cilat Europa sot i shpalos si vlerat muslimanëve, po ka raste që i shpalos edhe si vlerat të vetat, pavarësisht se ato janë muslimanëve, na tregojnë që brezat e kaluar për ne janë një model i mirë. Për ne duhet të meten një pikë referimi, duhet të ngelen një pikë të cilën ne duhet ta kemi në qendër vëmendjes. Pasi që brezat e kaluar, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, gjithmonë kanë pas dhe kanë përvojën, kanë pas dhe kanë besimin e gjallë, kanë pas atë të cilat brezi sotëm duhet ta ketë pavarësisht se në çfarë niveli është. Prandaj dhe jo pa qëllim, tregohet që një prej dietarëve të mëdhenj islam Fakhruddin Razi, Zoti i mëshiroft, para se të vdiste në shtratin e vdekjes, përmendi duke thënë: "Ah, unë i shkreti, sikur të kisha në këto momente që po vdes, bindjen e thellë në Allahun e madhruar, ashtu siç e ka pas brezi i kaluar, gjyshrit e mi, për arsye se brezat e kaluar të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, pavarësisht pa mundësive për të qenë aty ku duhet, kanë arrit në gradët e besimit, në hulumtimet që kanë kryer, kanë arrit një masë të madhe të devotshmërisë, të përkushtimit, por edhe të hulumtimit në punë edhe magjan. Tregohet nderuar vëllezër dhe motra besimtar që Ibn Khalduni, një prej themeluesve të parë të fushës së sociologjisë, në momentet që ka lexuar një prej ajeteve kuranore, në të cilat Allah i madhuar përmend dhe thotë: "Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukaththibin." Kur lexoj ajetin kuranor, vërtet para jush kanë kaluar popuj të tjerë, dhe vreni se cili ka qenë përfundimi i atyre që nuk kanë besu. Ibn Khalduni, ky dietar i famshëm islam, që la gjurmë në rang botëror në fushën e sociologjisë, duke medituar në këtë ajet kuranor, arriti të themelonte një ndër fushat më kryesore të shkencës së sociologjisë, për arsye sepse ai e dinte se nga ky ajet kuranor duhej të meditonte, duhej të merrte mësim, dhe duke u motivuar nga ky ajet kuranor, arriti ku arriti. E ne kemi nevojë si brez i ri,
si pasues ndjekës i brezave të kaluar, si mbajtës të këtij flamuri që brezat e kaluar po na lanë në dorë, kemi nevojë që të paktën të meditojmë në një prej ajeteve kuranore. E ajetet janë të shumta për të medituar, e sa ajete ftojnë për meditim, në të cilat Allah i madhruar përmend duke thënë: o ju besimtar, a mendonin ata çfarë ka kriju Allah i madhruar, a hulumtonin ata, a vrejnë në qiellra dhe në tokë. Ju takon besimtarve dhe besimtarve, muslimanëve dhe muslimaneve, që të hulumtojnë në këto shkenca dhe në ato që do të vinë, në mënyrë që të kenë mundësi të tregojnë ato vlera të cilat i posedon orientimi, metodika dhe civilizimi i meritueshëm islam. Lutim Allahun e madhruar që neve të na bajnë fjalë pak dhe punë shumë. Dhe ajo çfarë është esenciale prej kësaj që biseduam, nderuar vëllezër dhe motra besimtar, është që ne duhet të marrim model brezat e kaluar musliman, të cilët dhanë më të mirën, më të mundshmen për njerëzimin, për civilizimin islam, për ne, por edhe për brezat që do të vinë. Prandaj, duke qenë se arritjet e tyre janë një amanet në qafat tona dhe punët tona do t'jenë amanet dhe kontribut për brezat që do të vinë, ne shpresojmë në Allahun e madhruar që nëpërmjet vullnetit të fortë, nëpërmjet hulumtimit, studimit dhe leximit pa ndërprerje, nëpërmjet meditimit dhe në veçanti nëpërmjet punës dhe angazhimit të përditshëm të kudo ndodhur, të japim brezave që të vijnë atë çfarë ne domethënë e kemi amanet. Nëpërmjet një bindje dhe një besimi të fortë, nëpërmjet shpresës, disiplinës dhe zellit, le t'i tregojmë vetveteve tona, brezit sotëm dhe atij që të vinë dhe brezave të tjerë që jemi të meritueshëm për të mbajtur atë amanet të cilin Allahu na ka kërku, na ka nxit dhe na ka motivuar në Kur'an. E ky amanet është amaneti i mbajtjes dhe udhëheqjes së civilizimeve, dhe jo pa qëllim që shekulli 21 është quajtur shekulli i civilizimit islam. Lutim Allahun e madhruar të jemi të meritueshëm për mëshirën e tij, të jemi të meritueshëm për të mbajtur atë amanet që brezat e kaluar na kanë lënë neve. Lutim Zotin madhruar që të sotmen ton ta bajnë më të mirë sa të kaluarën ton dhe të ardhmen ton ta bajnë më të mirë sa të sotmen ton. Ju falenderoj. Selamun alejkum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.